Përshëndetje, edhe sot kena përgatit një recet shumë të mirë. Fillojmë. Fillimisht për me përgatit brumin, na nevojiten 400 ml ujë. Këtu tek uji shtojmë një lugë të mesme kryp. Për ta bërë brumin edhe më të mirë, shtojmë një lugë të mesme me uthull sallate 9%. Vazhdojmë përbërësit i përzijmë mirë derisa kripa të fillojë të tritet. E pastaj, krejt në fund e shtojmë miellin duke e përzi derisa brumi të trashet. Për brumin mu m'u deshtën 550 gram miell. Pasi e kam lanë me pushu mirë, përafërsisht 15 minuta, unë e marr brumin tash edhe e ndaj në pjesë më të vogla. Tash e shikojmë pra brumin, pra e formojmë, e përzijmë pak edhe e ndajmë në pjesë të vogla. E pastaj secilën pjesë do ta formojmë kulaç, pra kështu, çdo pjesë nga një kulaç të vogël. Gjithsej pra po e vreni që kam ndarë nga ky brum 12 kulaç. Tash po e marrim kulaçt një nga një edhe po i çelim, ose po i hollojmë kështu si në video. Është një mënyrë tepër e lehtë edhe e shpejtë e gatimit të përpeqit, një recetë që ia vlen ta provoni, pse jo. Unë kam vendos me përgatit një tepsi, por për më shumë persona lirisht mundeni masat me i dyfishu edhe me i përgatit dy tepsia. Tash kështu i çelim mirë edhe i lajmë të gjitha anash. Shumë shpejt kena me përgatit edhe recetën e sotit. Pasi i kam hap kështu krejt mirë, tash marrim gjalp të shkrirë, pra për peqin për sot kam vendos me përgatit vetëm me gjalp. Të gjitha petat do t'i lyej me gjalp në mes, e pastaj do të vendosim petën njëra mbi tjetrën. Të gjitha petat pra i vendosim njëra mbi tjetrën duke e bërë një petë kështu, pra të gjitha i bojmë bashkë, po i lyej mirë, pra me yndyrë. Edhe tash kemi arritur gati në fund, edhe këto petat e fundit na kanë mbet. Vazhdojmë tash edhe petën e fundit, e mandej brumin do ta la që të pushoj mirë përafërsisht 15 minuta në friz. Mund ta leni edhe në frigorifer, por duhet ta leni më gjatë. Pra, në friz për 15 minuta 20, besoj që do t'jetë gati. Tash kemi shtruar pak miell, e shtrojmë brumin, edhe sërish pak miell, mandej e mbulojmë edhe e la kështu që të pushoj, edhe më lehtë pastaj e kena me qel petën e madhe. Në ndërkohë po e përgatisim edhe harxhin, edhe këtu kam spinaq, shtojmë kryp, pra dikun ndoshta 1 kilogram me spinaq, edhe e përzim kështu mirë, mandej me dorë e shtypim që ta lëshoj lëngun, shtojmë 3 deri në 4 lugë të gjellës me kos, shtojmë gjithashtu 4 lugë të gjellës gjizë ose gjithmonë sipas shijes edhe sipas dëshirës suaj, pra 4 lugë të gjellës me gjizë i mbushim mirë, shtojmë pak vaj, krejt i përzim edhe harxhin për me përgatit. Pra për peqin për sot e kemi gati. Mund ta përgatisni vetëm me gjizë edhe me vezë ose mbushjen e bëni si të doni ju vetë. Unë pra sot kam vendos kështu me përgatit, por që mbushjen do e bëni sipas dëshirës. Tash krejt mbushjen e kemi gati, vazhdojmë edhe marrim petat. Petat janë ftohur, kanë qëndruar në friz, edhe tash më lehtë do e kemi edhe procedurën e çeljes së një pete të madhe. Kështu petat nuk lëvizin gjatë hapjes. E po tash vazhdojmë edhe e çelim një petë të madhe. Gjatë çeljes ose hapjes së petës së madhe, mund të përdorim miell pa problem. Por që po e shikoni se brumi sa mirë shkon, edhe nuk lëvizin petat, edhe shumë kollaj e përgatisim recetën. Mirëpo gjithmonë do të hapim një petë të madhe, jo të jetë e vogël, pasi që duhet të del jashta tepsie. Pra petën ta hapim sa më shumë. Përafërsisht dikun 50-55 cm duhet të hapim petën. Edhe tash marrim tepsien, kemi shtruar letër për pjekje, e vendojmë këtu, unë e përdora këtë tepsinë katrore, por nëse keni tepsi të rrumbullakët, pra mundeni edhe në tepsi të rrumbullakët, po edhe këtu nuk prish punë, pra mundeni me përgatit edhe vetëm se ja japim formën e rrumbullakët. E shtojmë harxhin që e kena përgatit më herët. Kështu vazhdojmë me lugë duke e shpërnda mirë në tepsi, por gjithmonë në formë të rrumbullakët, sepse thash se për peqin do t'i japim formë të rrumbullakët. Mund t'i jepni edhe formë katrore nëse doni, por kësaj radhe vendosa kështu. E tash këto pjesët që kanë mbetur, pra thash anash që del jashta tepsisë, ne vazhdojmë edhe i palosim në këtë formë, pasi që kështu përgatitet kjo lloj e recetës. Pra kështu i afroni afër njëra tjetrës, edhe i bojmë bashkë, pasi kena përfundu nga pak i zgjasim edhe për peqin e kemi gati. Furrën e shporetit e nxehni mirë në temperaturë 250 gradë. Tash vazhdojmë me gjalpin që na ka mbet, do ta lyejmë mirë në të gjitha anët. Në mes e shpojmë pak, sepse kjo pjesë mundet me u fri shumë, edhe tash në furrë të nxehur, në temperaturë maksimale, pra derisa të piqet mjaftueshëm mirë. Për peqi duhet që të pjeket mirë edhe të skuqet mirë. Në momentin që skuqet, pra ja ndalni pak temperaturën nëse shikoni që po djeget, po mund t'i vendosni edhe foli alumini në ato pjesë ku mendoni që po piqet më shumë, që krejt njëjtë pra ta merr ngjyrën. Edhe tash pasi që është pjek, po e shikoni se sa mirë që është bërë, është fryrë, edhe është tepër i mirë i shijshëm, veç e mbuloni, e leni pak për 5 minuta, mandej e kemi gati, pra mundemi me provu këtë përpeq, që bëhet shumë i mirë i shijshëm, krokant, pra pjekjen e bëni sipas dëshirës, sa të doni ju e pjekni aq. Tash akoma është i nxehtë, por që do ta provojmë, pra edhe do ta shikojmë përpeqin që e kena përgatit për sot, një recetë që ja vlen me provu edhe besoj që krejt keni me pëlqy nëse do e përgatisni. Është tepër i mirë, po e vrehet edhe vetë. Është një recetë tepër e mirë e shijshme, provone edhe na shkruani në koment se a jeni të kënaqur me këtë recetë ose jo. Ose kush e ka provu, na shkruani në koment se si e keni përgatitur. Kjo ishte edhe receta që kisha përgatitur për sot. Shpresoj që ju ka pëlqyer edhe kjo recetë. Mirë mbetshi deri në recetën tjetër të radhës.